A mundet me pas besnik beslimi kësi roli? Cuf, për shkak se nëse shohim pra rolin e zëvendëskryeministrit por, ai duket njëri jashtëzakonisht i fuqishëm, për shembull, do të besnik beslimi vendos për gjithçka që ka bëhet fjalë në qeverinë e Kosovës. Për shembull, ai vendos ku më dhon intervista kabineti, ku më përgjigj, ku mos më përgjigj. Pra, shpesh herë në ato nëse shohim pra edhe rolin që e ka në dialog ose edhe një farë mentori që është i Ministrisë Financa, po ashtu, pra duket që në një mënyrë kjo është një farë qeverie bislimi, pra, jo Kurti. Jo, po besoj që Xheni u përgjigj qartë në këtë çështje, domethënë dokumenti është i shkurt, i qartë, nuk ka hapësirë për eskivazha në interpretim. Domohon edhe së mund tjetë absolutisht kushtimisht me onë imponim nga zëvendëskryeministri te kryeministri. Po besoj që po ka konsenzus edhe këtu edhe në publik edhe gjithandej gjona të dishme që thjesht jemi në situatën ku VD-ja përkatësisht kryeministri aktual është përball ish kryetarit të VD-s përkatësisht edhe tash është kryetar, po është kryetarit të VD-s opozitare, edhe në këtë situatë, si me thonë, ata janë fyta-fyt. Situata është e qartë. Mirë, po besoj që kjo ka qenë, unë kam pas edhe shkrim për këtë qysh prej herës por, kur pa dollë VD-ja e para, subjekti par politik 2019, që kjo është për mua një proces normal i maturimit të një subjekti politik, do më thonë që fillon me shumë pak përkrahje, me përshkak të nevojës e imponimit të diskursit vete, bindjeve të veta, dhe më honë përdori instrumente, ku di unë e veprime radikale, ekstremiste, shumë e dhavë. Unë e thash ato në mënyrën tem që bëhet fjallë si pas meje për instrumentalizim, kombinu më edhe me naivitet që e përmeni Bleroni, dhe pse, po mënej, pse besoj që kjo është rrugë e natyrshme, fatkeqësisht, është se kemi edhe nuk është rasti i parë. Po zëm kush e ka përcjell historinë e Partisë Demokratike të Kosovës, që prej themelimit vetë si PPDK, fillimisht, ka qenë një subjekt politik nacionalist, e dini stejmen e kastriotëve, ka pas si lotë në subjektit politik. Po më nërshme arsujetu dhe me amnistu. Fakt, në fakt, shumë komente, që në qysh ka ndru PDK-ja, apo i bjenë pro që PDK-ja ka bo mirë, ta shë ka drana dhe dhe dhe. Me përfundu, veç po të regaj një historik të shkurë, në mëhon, ka qenë një subjekt nacionalist, pro bashkimit kontar, partije e majtë, me logon e kastriotëve, në mëhon, si logo të partis, e cilën më personalisht e kam përkra, do më deri kur ka orë në pushtet, me takotin që kam posë në dispozicion, normalisht. Edhe kemi posë si është transformu kjo parti politike, do më hëmë pas ordjes në pushtet. A mira keske? Prit. Po do më thonë që, unë në spaku personalisht, mon nuk e ha këtë formën e do më hëmë... E ke hongë në njërë. Pomre, hanë, pëtë. Palë. Pomre, e ke hongën 2021 edhe për. E ke hongën njëherë ato, 2000, do më thonë, deri sa ka orë dhe për dykja, dhe e kom, aj proces tashmo, unë e kam qërë që është i natërsh, fatkecisht, pash, po e them prapë, fatkecisht, mirë po, na jemi në situatë, qytetarë në përgjësim, sidomos na që kemi ma shumë përgjësi për shkak se konsumujmë hapsirë publike, ku ti nëse vendus me, do më thonë, me konsumu hapsirë publike, do të marrë është qëndrim, edhe normalisht që në këtë qëndrim do të përkrahësh ato që konsiderën që potencialisht mund me kom ma e mirë se tjetra. Kështu që këtë kuptim përbesej që nuk ka kur gjatë të paqarë. Veq e fundit që deshta me përmen lidhe me qështje marveshe që u injoru shumë edhe nuk u përmen është që subjektet parlamentare opozitare kënë shumë korekt. Me thumbime të vogla në raport me qeverin, po ishin absolutisht shumë korekt, pro nuk e instrumentalizun këtë qështje për t'ju, thjesht për t'ju kundërvi qeverisë dhe kryeministit, ja përkujtun me të drejt që ndaj kësaj që sot po thu që është një sukses, ke protestu ashtë për para ca vitësh, mirë po u pajtun do me përmbajtën. Unë përsa e përmbajtën nuk e diskutoj se nuk
nuk e zotëraj materi.